Papazi rrafshi të Ferizajt, edhe pse i vogël për nga numri i shtëpive dhe banorve, ka një histori sa të dhëmshme aq edhe krenare. Ai u dogj dhe u pren nga barbaria ushtrisë serbe, jo vetëm me 1912. Në tetorin e këtij viti shqiptarët të anës së Ferizajt i bën një rezistencë të fuqishme pushtuesit serb. Janë të paharrueshme masakrat e përgjakshme të ati viti ndaj popullatës shqiptare në fshatrat Nikadin, Varosh, Greme, Sazli, Bajnic, Kashtanjev dhe vendbanimet të tjera. Me natën e 24 tetorit, kur forcat shqiptare të vet organizuara i bën rezistencën e madhe, forcat sërbe dhe përtun gadi deri të kisha e Varoshit. Aty hasin rezistencë, u detyrun mu tërhjek dhe i qitin deri në Kosin. Në Kosin ju meti një mitraljez, 6 ushtar dhe 2 oficer, të cilet i gjetën pa aty të nesrën. Por, e psoj rëthina e Ferizajt. Vetëm në fshatin tim atë natë, jënë përshkatu e në arat më hofësit 19, nesërmen 13 në borin e familjes tonë. Në Papaz, ku e kemi fjallën, 20 u prejnë me sakitës në congë. Ferizët në Papaz mbetën në gra dhe fëmi, vriteshin edhe miqë të shtëpis. Gjyshe e ka varu se s'ka poskush. Apo varër, ka me dhe shmija. E kemi shko dhe kemi e ta nësaj i kemi qitë. Nësaj se, ose së kondime, pas me rraplu. Edhe i kene i të ke varu i dhe këmi kanë varu. Që ja këshim për i kryt, këtë me shpotë. Në 12 jenë, ata po këtu jenë konë Bakia, Tani, Sahiti, jenë konë Kameri me gjithë djallë, e në konë dy djemë të sylë Dautit, o konë një merë syla, e konë një nipë pej shtimës. Në këto rrethana të trishta jete, u linda dhetari i përveçëm Hilmi Ferizi me 1938. Hilmiu u përplas fort me smurlaneve të stuhishme të jetës, i rritur jetim në prerin e ngrohtë të gjyshes, me skamje të madhe, por me etje për liri, dije dhe për parim, idealizm kjo që mbajti gjallë, vertikal, tër jetën. Po bën, nuk e mboj men. Nuk e mboj men. Vesh e di, në rast, kur kësh pasat, se ishin për jetë fund. Ka orë. Edhe e kemi qenë fëmija fjetë. E a i ka orë në ka këshyrë. Mu më do gjumi. E më qafi. E më pulli. Ishtë të jo këni shakitina. Aje e morë urën për shashnijës. Me dojë me formu një grupë. Ndi ishtë të zjecit. Mi për në shatë e slivu. Aje me dy djemë të janë në të bajqisës. Edhe me bajrë zukën e tërni. Dali me formu grupin atje, që e shoku i ti gjyshtrete. Mirë po në Slivuvi e të dikush. E tje o qënë, mëropa. Këta i zre drita, ime në shpjell të gurit. Ata i rrëthujnë. Po pa del me këqyrë më, kër ishe ata. Të rrëthujnë, tani, që ka po të buma me veti, tja për shprasë. Po në qatë të buma, të ashtë një cupë për prinë si bjene dhe këti. E plagos, edhe këthejhen të një me shku për mani. Më kështë i pa me shku të shukët.
atë ditë përkujtohet mirë mu se a i ka bujtë në lodzit e unë. Të shahen Ademi. E ka qenë dhe i plagosën. Mirë për në mëndjez herët, ka dalë për i shpijës, edhe njësë më shku rekës për pjetë. Kur dalë për mi gadime, i zranë shivë, i shivë i ma, të regënë të djoni e nëtë bajqisë që shpëtoj, i në bihajtë e rimitë. E tha shivë i ma, dhe lagëm, edhe të më një zjarë. A pak më nëzhe, ata të në opër ma këta se kanë ditë, e kanë po timin, e të i rrëfekojnë. E kur krisi, a barë, ata të ubronë, po barë aj, lojti. E barit tonë kanë qenë prezent aty me gjonë, e i kanë morë barit me dhëmë, e i kanë torturu, e ju kanë kërsnu me vrasje, dhe i kanë shti kështu me ngre zhak, për komë së kur kofsh. Barit kanë qenë ka 5-16 vjetë që ashtu. E mandeni Gabel ka qenë që t'jemi një shpije ka posë në malë, aja ka morë teshat kretë, teshat i ka posë që si ka posë kërkoshë për balezëve matë minjera. E kanë prunë teqit u nga të shpijës dhe kanë qitë me një kjarë kanë që te të gjaminja. Në në vetë kështë qenë shumë bërnejshë. E ja ka qitë në shërvetën në jeshilt për minjë dhe i ka thonë flenjë që ta është të se bolë ke fjetë në përgorë, në përprujë, në përmullë, e që ta është të flenjë rahatë, bënë rahatë. Shlike në pasë, s'keshme se ishme në sytë pushtetit. Apo dhe fesh po... Na e në rritë si thmit balistit. Po të tregoj me përbuzje. E s'ka ishe kjeqe në dirë të në cërkëtke. Apo dhe fesh. Edhe më shpytë, të vujtë edhe përbukë. Përbukë të vujtë. Se ne marrëshe në amën të pritës se feshtë në këtë. Në Jugoslavin e dytë, në Jugoslavin socialiste, revizioni i reformës agrare, revizioni, dihet se qka është, ju murë toka edhe ajo pjesë e tokës e cila ju kishte metur nga Jugoslavia vjetër. Po, gjyshën e këmë po, thashë ka qenë shumë me më preftë. Ajo e gjithë që se shka ka bo, se tek, apo në këmë tanë, kërësore me ndërru kemi ndërru, po bashkë edhe që nda ka ndekë për buki ju. Po nërëshe këtonë këtë mahala ju, që ashtë të kanë qënë këtë një loj. Vujtjet e familjes e Hilmi Ferizit vazhduur edhe pasë vrasjes të babajt Behxhetit dhe Xhaxhait Ramadanit. Në mbarim të luftës së dytë botërore, saksisht në prill të vitit 1925, në fshatin Papaz, është arrestu Hoxha i Bastelmi, Ramadan Ferizi, dhe është burgosur në burgun e Ferizajt, ku është mbajtur për 5 javë rresht dhe është torturuar dhe është vrarë nga torturat. Kështu vëllain e madh Vehbiun, pushteti komunist serbe gjymtoi fizikisht në aksionin famkeq të mbledhjes së armëve. Hilmija ka qenë një personaj i cili ka arrit me kalue atë rrugën e shkollimit e cila nuk ka qenë e lehtë, po saqërisht për njerëzit të cilët kanë qenë prej familjeve të ndjekura. Nga viti 55, 1955, me Elmion kemi qenë në kontakt për hershem.
Me 1957 kemi fillue orientimin politik. Në vitin e 4 të shkollës ekonomike me një shok të vetin, me Banushin, e kanë lëshu frezajn edhe kanë shku në Novi Pazar prej fikës nga hakmorja e profesorëve të vetë. Dhe ka arritë të shkolluhët, ta krynë shkollën e mesme, është punësu, është regjistru në Universitetin e Shkupit, por në atë kohë kur ka shku në viti të punoj në komunë, ka fitlu e aktiviteti politik lidhur me organizatën e Kadri Halimit, në të cilën jam përfshirë dhe unë në mënyrë indirekte dhe kemi qenë të burgosur vitin 61. Po u kleva në komunë vitis, punova një vjetë aty. Aty ishte gjykatës një Amir Goshi. Ma vona qëtë Amir Mehmeti, baba i Ermira Mehmetit. Në Ermira Mehmetin. A ishte gjykatës aty. Unë e rrash kontakt me ta. A i nga rku me kësisene, se doj Ali Aliun, Ali Përshivën. Doj, apo më rrash. Në e në vertolin, e dhe e në vertolin. Djallë migjës. E delë shkup kësh, u bjarë. Ove po pigilonit. E me ta u morën vesh. Shpejtë u morën vesh. Ove më rrash, ajte një. Po mi tregar mu këta krejtë. Kushën që shënë, janë të veprue, janë kështu. Në Ferizaj, të organizumë rrëthme e kanë qenën, femi bafti ju thash, që ku më besu në të shumë, në shkaku i familjes, o varë është një pjesë me garonit, një pjesë kapetan Shefqitit, o varë është e kishë dojnë dhe të abilik boshin, që e kishë mi një besim e ajnë mu, a unë në ta, o kone i gjevde të mova. Ljolisën të mahoës i Lugagjis, Shoshkullë, i Lazi Lazi, Nazmi Islami që konë drejtari bankës, edhe Gospër Serej që konë, a keni t'i për Gospër, edhe Gospër Serej që konë që, të lashtë fundit ato. Bashkë veprimi Hilmiut me Kadri Halimin dhe familjen Sereqi nuk ishte i rastësishëm, sepse gjithë këta i lidhte fryma e Nacional Demokratikës Shqiptare. Oshtë akzitimi jam aty. Levizja Nacional Demokratikë Shqiptare për bashkimin, për shqirimin dhe bashkimin e tërëve Shqiptare. Ne dhe ishmi me kris njëherë. Apo përvesh, kishmi një huni për bisedave me dëmat vjetër, se për joshtë ata që ka ndalë heret, jenë të organizum. Edhe për pritin momentin, me ndërhy, edhe ne prinsim t'i ku ndërhyn ata, edhe na ka me kris, edhe me shiru Kosovë, na t'i e me ndonë sistemi. Sa ta t'irëshën, po mi përzonë nësë. Nga shkonte, me këshoqëroj, kur kthehi në shtëpi, qka lexonte, ishte syri keq i UDB-së, dhe hija që heret ju vu prapa. O kon 10 dhjetori, dita ka qene dile, kur ka nërën e kanë marrë. Ishin kënonë ka tunë, po për me vërtetue, a është aty asështë, e këshin porosit një sërbë këtu ka qenë, a jërë të dera, thiri, unë e kam dalë, kur kam dalë, shka kothët, a olë mija këtu po. Po, thashtu është. Tha e kam një farë molë me ma marue, tha se kam për dhe toke sen, tha po, a i din me marua ta, tha ka po dungë, tha është ani, po hajde, tha jo, tha e kam një letra apo stafat. Kam dhe në dritëma po këqyri, apo vjenë, atë dhe po thire se ni, ko pisha milicin, e rrëtë ku burë. E rrëthur, a, këta dy u të bashë, para dhere, si poshë. Edhe aborën e këshin rrëthe ku krejtë, kur dullëm, veç aborën, është, mu nuk umë lanë në shku.
Ta në krevasht aty po kuashtë dhe dhomë. Edhe kanë hi ata kanë halakat, krejt dhomat. I kanë halakat. I... Me qëta i kina po dështruna të kashta, të jastike, krejt ata, edhe jargonat e, edhe... Ne i shkyte, ne i bënën pifti. Ata e lidhën me njëherë. Kër e citën për jashna, e citën lirë, kër e arë gjyshjave që janë gjithi për qafe, se durët kishë mrapa, lirë. E qafi, e tha, ato e ka thonë Rahmet Lia, djali jam, mos në korit. Dërgoj Stefanovici si për lirët e ditë kështë Shqipën. Kër hypëm në atë makinë e tine, tha aja një, tha për nësire gjyshës. E bja si rënë atyne. E të ne ka përcijë dhe të si. A që nga përcijë e gjyshës. Puntor i sigurimit shtetëror atëherë të Thërizajt, o ishte bashkëshatari imi Sërba, po dhjetë, bile Hercegovas, se s'kanë qenë Sërbë të amantë, Hercegovas, Rajko Zeqar. I Zeqarve, Milan Zeqarit, ati herojt, i vlaj Tina. Thash, në shpit Tina, a i ka lajmëru që kemë shku me marë njaje, më ne i boni banket mirë, e këshim përkadit. A dhe mu më lanë, më një varë në gjypi, pasi me bezna që ko me harë, që thesh ati gazika. Ishtë tafti marë, nuk e pitke kur qa. Dhe për t'ka dhëzëj se nekëm pa kur është vesh, a i ka pos një përqeropat në Ilanta, kundra shpic, a donet gota s'ka pos, vetëm pantalla ku. E, polisë të ndrëjshin të gjysure, me shinjila, me saunat mishit, a unë e vesh sa e kisha vesh, një farur këtë hudh, edhe si të repanta se mu më zonën me nxes, edhe lirë, po sa i kisha vesh dur lirë, me kam në vërësha. Po ju kam tek dikuja për tyne që për më shërmirisit me kam për e merë automatin. A dhe sigurisht kanë menuar së dhe që. Ko erën e këshin me shërratizat i shpira, s'ka posë shkani mjetë, i kërpesh ljubëve. Shku këshirë e miret në dhe kam. E atër të nga dhe u po keshë. U shtangoha kejtë. Po dikur, dikur, aty e kishë paspojtë farë mënë shulloha. Se e në të loma atina, shpia këjshi i zeqartë. Edhe e nje, moni, e nje, lavilli më në rëshitit. E nje, e i thotë, në në stati djallit, të një zeqarit, i thotë, moni se këj djalli, i thotë, i papazë, i thotë, këtë ftaftë, i thotë, për mani këtu, i thotë, këj ko ka halë, moni se zbonë, këjshi jemë. Pas ka shku pja o ka atje, shka ka folj, ku ta di une, thët se jenë quhe. Mas një kuhe, jenë dalë për jashtë. Po ja ka njës me knua të kongë të Hercegove, po kongë nacionaliste, edhe kanë qitë. Moni thët e vrajten, Elmin. Thët se e kumë po, edhe për hapën sa zdi. E vrajten se ka tentu me ju ikë, edhe e vrajten. Sa zdi a bushë. Që e vrajten. Baba Elmirisicës, Regjepi, ka një. Qysh bre, edhe ju ka dhimte, edhe ka qenë nacionalist të konë. Në atë moment, lënë që kjo Elmirisica. Edhe i thënë, ka lindë një djallë. Thotje, bajtë me shnet, emnin Elmisët. Elmi ka me majtë emnin, edhe kanë gjitën, Elmi. Dhe ajo ka qenë edhe është dhe do tjetë gjatë tërë jetës një barë shumë e veçanë. Unë e kam trashëguar emrin e Elmi Ferizit Mil Popazit. Nesëm e në morën në pyzje edhe fanë që të në nëmën pesë në podromë, kur hi atë këtë beta. Këtë betan, edhe përfën dhatho.
më dof, më zetë që aty të një keqë. Më që me hecë në betanë, më ullë në betanë, edhe më pështetë muri betanë se po dronë. O, dhe vërshë, ka qenë interesantë, e pa ta gjithë një dërës shqisës nevojtyve, ku më kanë qitë e ku më shqitë. Dhe ku kopën, pak ishë, e që ato të një të mojtë më sheftëne. Kërë qenë që dire, një gjyqë a mas dire, e natën dhe një të ishtë një nërkry. Ditën e pështetësa për muri, kur u pështetësa, të shë ati rrujë organët për betonë. Që ati më kanë majtë 4 mujë i gjysë në betonë, e në jetësi. Masë 4 mujë i gjysë, po pritë të ditë, kur po më thyrë, së më thyrë, kur dikur më avanë ferën, kur ata të Prishtinës kishin shku. Një gjilonit më në pritë, dhe ka që një malazesë, kështu, vërtit burë i mirë. Kërë e lëshin më mërurit, se me lidhëshin. E i lëshin të atë gjilonit më mërurit. A o koni obrat Savici, që e përdojnën ata i grimës. Po e ka po atë gjyksin që ka që. Betjarë, i fërqishëm. I këmë lidhë këtë të kënë, pa i përdojnë. I këmë pyshëm këta ma vojnë që i kam burgosa, i kam përdojnë të vjetë e ju. Po ata, këjtë muskë, dhe që i këpullke, diske trupi. A po bërë, jo, e rome si shkurëgjo. Ja, ka diri, mërë këtë pakë. Ata që ashtu. Edhe të një, o, të ngele, o, në shpirtë. E mas 4 mujë gjyëtë, të të kërështë, këmë thiri qajë. E për e thotë, e këshin pas, mi sa barë shalët. Mi të shabonin, bëllë mo. Ko po thëtë, qëtë në dhume në tjetër, përbasin e ka u kështë i su, mi lezve. A i gjilon të atë përshin e suk janë. Ko më që u thash haj që ma në fshi, sa metë atje. Ko ma qële në dhirën, ko pesha e shtu në ndrasa. A lëshë, ndrasa. Ava po fshisat me kota kom nërkryrë. Ko po thëjnë, unë nësi cipele unë nuta. Shtë një këpusë, mërëna. O, ta shtë një këpusë nërkryrë. O, kloza. Hilmi Papazi, si që njën nga plejada më fisme shqiptare, që ndroj stoik ndaj torturave mizore në për kazamatet serbe, duke u shndëruar në forcë, kur ajo lot dhe urtësi për mira atë dhëtar që kohonin ndërmjet grilave, pa u larë nga rrezet e diellit. Burgun e vuajti kryesisht në Nish. Shkoj shumë nga me po. Ka shku edhe hyzi, po e unë kam shku, ma i regullë të jem kohon unë, se shqyqa ka qenë ushtarë. Edhe kur shkoj shumë, e kam pot një koridor shumë i erë. Edhe e qiqin dhe atë koridorin, po e qiqin vetëm së kur për letër një nëftimin, më një shalter me po. Edhe së mëshës më nëjtë sa në tyje, që ka që apo me dorë, po i zbehtë të koni, i saresë shumë, i ajtë të konë shumë. Ndryshoj e aftyra kuqin që ka posa ja, po e, u buhau, kishte sare edhe kishte zi kënena. Edhe nuk najqesin me po këtë trupin, vetëm këtë pjesën këtu. Në katër grupe jemi dënu, se nuk e bëjshin të tërshë. Apo me me qitë shumë për njerë. Apo këtër, po ka 2-3, ka 2-3. E tani, vishë mas ka që nda hyrija ona, grupi 5. Edhe Hilmiu është njeri nga ta, apo ma mirë me thonë, aj i cili e ka ndërprej zinxhirin e pranimit edhe të arrestimeve nga komune e Ferizajt, Rinisë, të Djemve dhe të
patriotët të cilët kanë qenë të organizumë në levizin patriotike, se për ndryshe po betohëm që derin 350 me pasfol e lmiu, derin 350 njerëz kishin qenë të arrestun. Njoja me Ramisë Nisen dhe Muskolin e Burgun e Nishit, bëri që Hilmiu me karakterin e ti i përbashkues të jetë një urë lidhëse ndërmjet të gjeneratave të ndryshme të të burgosorve politikë shqiptarë. Une a kanë Ramisë për dëvërë, në shëtitje. A kanë Ramisë pasën mungës. Më kapëshën për dëvërë dhe li vugëllë. Më avalit, e bre kushie ti me Ramisë Nisen për dëvërë. Apo me, unë ufrisha, të një, po të kusha Ramisë Nisa, e për dëvërë. E, të një, unë a Gjakovës, ma vëllë kushie bre të hej me muskullin për dëvërë. Që muskullin, kur ka dollë në Gjakovë, se i ka thonë një smaqë. Kur ka dollë muskullin në Gjakovë, edhe e, këta qepenge vjenë mshilë, me nejtë me ta. Burgu për Hilmiun dhe shumë të tjerë bëhet edhe akademi politike, aty sublimoheshin ide të Adem Demaçit dhe Metush Krasniqit mbi gjakimin e moqëm për çlirim të shqiptarëve. Kështu që ishim domethënë të pjekur për të qenë vazhdimi asaj çfarë kishin bërë ata paranesh. Ata paranesh ka qenë më adetar se ne, sepse në kushte edhe më të vështira se ne. Po, edhe ne jemi munduar të shkojmë rrugës tyre. E këta, Ahmeti, Miel, kretë këtë grupi madhi Ferizajt, grupi madhi Prishtinës. Bon gajret, dhe u kryun, organizata, u kryun lëvizjet ndryshme, me emnat ndryshme, po që kishin një qëllim ish. Atë qëllim ish klirimi i kombit, bashkimi i kombit. Kështu që ato emrat e ndryshme që ishin, ato ishin vest përkoshme. Në atëherë, sistem, nuk e kemi pas ideologjinë sistemore. Se, jo, pa, edhe zakonisht në biseta shumë kore kemi pas, socializmi e kote Emilin Slava, Leninit e... A ti kështu në biseta, ju më kritikun, po laf të bukë. A u më dhe, e dëshmi ku e kote Emilin. Prishova më shumë të me tushi ka që, me tushi krasnik që, Adem dhe moa që e kohënë. Po, ka shenë edhe hyrje ona. Interesant është, ndoshta edhe natyra i ka kriju njerëzit e tjilë, që ne me një fjallë, pa ideologji, na bashkoj me Tush Krasniqi. Me Tushi? A e ka pasë vetëm qeshtin shqiptare, apo këpëtan, ideologi sistemore, nuk i ka interesu, apo në këpëtan. Ati nuk i ka pengua, përëmë, a i përshet, a i ka mujtë në vetë me kritikua. Po, ku ishmi na? Ta pojmë njëherë, e të një, a kështu, me konë në shpirt nishtë, ka qenë antisocialist. Më ka marë me Tushi edhe më ka qua drejt të Hilmiu. Thot, me më digju mua, thot të shosh tjetër nuk kërkon, se këtu sa, përshof sa që ki përvoj, ki sens për mës me aranë, për greminat ndryshme, po tha, me Hilmiun, tha, me u shëqnue, nuk munësh, as gjo me hup, tha, vetëm munësh me fitu. Për me Tush Krasniqin, adres për Ferizaj ka qenë Mil Papazi. Edhe gjitha kontaktet e mavanshme, gjitha njohet e mavanshme, gjitha aktivitetet e mavanshme janë bërë në emër të Mil Papazit. Për mes ti jam njohë me Tush Krasniqin dhe me të tjerët, që kemi shku bashkarisht bashk me te Metushi, te Agja Metush. Pi gjithve shokve të cilën e ka përmen, më thonë edhe gjatë gjithë kohës ka qenë Metush Krasniqi. Metush Krasniqin e ka doshëm. Edhe
çdo herë, domethënë është thirrë edhe në shumë disa gjona tjera është thirrë në Metushin. Edhe ata ka pasur një prej shokëve të cilët e ka humbë herët. Kur u juvu emri i Shkodës Metushit, Metushasnicit, ne shkum edhe kur kemi hymë rena, fotografia kështë qenë përbollë kështu, në dertin e përbollë atje, edhe unë alaj. Tash unë isha braba me tonë, po unë nuk im nëllë, unë kum hesë dhe një apër para, qështë nuk më ka pojnë, që ka pojnë atinja, ajo nëllë unë një më këthy tash. Mellë, mjëllë, ishin që të gërë dhe letë. Ilmiu, kur ka shku në burg, shefi i sigurimit të Kosovës ka shku në Nish. Ka shku në Nish edhe ka thirë Ilmiun me bashkëbisedim në burg. Tre udhëhecat të punëve të mrashme. Federativi i Serbisë edhe Qeda Topalovici i Kosovës. Shka po lypni, tha Qeda ju shqiptarët. A kemi anë me bisedu, tha, me një elbogu të politik shqiptar, tha, po e kemi prit, tha, që më ne i propozu këta, adi, dë burgut, tha, e kemi prit, tha, ka drejalimin, kemi prit Alialiun, e kemi prit me të shkasnishin, tha, e për ty, a s'ku menun, se kur t'ku po për herë t'par, tha, kur kemi burgus, a ku menu me të dhonë dy shuplokat mira, e me të lëshuën. Tha për shumë kanë thonë, jo nuk është këtë përshim. Tha kur ma përmenën këta, tha mu kujtu në fjallë të shumë. A po më rrashë. A dhe për thotë, shka po lëpni ju shqiptartë. Shqiptartë që shka po lëpni ju shqiptartë të Kosovës. Tha është që ato, shka do ta këshin lype dhe ju. Të ishin vend të hamë. Ashtë me dalim, që unë atëherë dhe t'i shakon me juve. Ata vëllohin në bjasi që asik të ju da kashësh, ashtë që omë razjasim, e për jësë pjegoj. Ashtë t'i Shqipnia jeme që që fort, ashtë me okupu këtë Jugoslavijin. Ashtë se Jugoslavi, me këtë banurë të Jugoslavi përbënë 10% shqiptarë. Tha se për 10% këto një Jugoslavinë. Tha shu do të shqyquaj Serbijës, se tha ne vëllat dhe se ta sa, tha ma një vasima. Unë thash me po flasë me statistikat juve. Tha zëtore për nëshe jemi ma shumë. Thash po me statistikat zëtore po vulli. A po me vërë të një që të e a njëse dhe si dhe ta bo një Jugoslavia kur s'ko me pranun këte tha vesh me luft në bomshi. A po më rrash. Atëherë ju këtheva që i dhe sash. Unë sash shkudhën e ku kry sërbisht. Sash e od vasam në avu që ju bole grobë në grobë. A po më rrash. Sloboda në macenu. A po më rrash. A ba da uzinë adhe. E nëjse ve që të bisedhe po. Kur dullëm bili qaj sërbisht, sa vëm bilavëm ne që shduka. Mas 3-4 dita një jove e kanë helmu e Ilmiu në burg. Dhe e kanë gjithë një shqiptar. Në burg, të burgosit kanë pas drejt një pushim, me përgatit vetë ushqimin. Aqë një jove ditëm, sa ditë se di sakt. Edhe e kanë qukë të në pushim me një rrugovas, i cili ka ka bë vezë, ka fërgu vezë dhe në vezë ja ka qitë Hilmin. Hilmi ja ka djegë më gozën e mërashme. Sa do që Hilmija e ka hetue, me njëherë, e ka vjellë, ka pi ujë, ka vjellë, ka pi, ka vjellë, ka vjellë, ka vjellë, po më gozën su në ka shpëtu. Ajme burgë nuk ka qenën i denumë shumë, por si figurë interesant ka qenë, ju kanë frigua ti. Për çka veç atë e di, ndoshta do të mbas në i kohë, do të dalin ato dokumente, do të ashojnë dritën, pse
pse për shembull aq fort Helmiun me majt në bikqyrje. Ndonë se gjithherën në kërcënimin e policisë sekrete sërbe, shembëlltyra Elmi Papazit, pas daljes nga burgu, u bë simbol, besim, vetëdije, forcë dhe vizion, edhe për gjeneratat më të reja. Mirë Papazi, më kanë thonë të tjetë e kumë pyte dhe më ka thonë, s'ka jëmë s'kajt që tjetit kur dorë për burgit, su më ka forë kërkosh. Jo që se kanë dorë, jo që se kanë dorë, nuk kanë gëzu. Tash kur Mosa s'ka gëzu me folë për frike, ky ka gëzu jo me folë, po edhe me vepru dhe mu përgosë, atë e njerës të mlajë. E për këta njerës, së dhe të folështë ti, është pak. Së dhe të folështë ti, së dhe të folë ajë, së dhe me të shkruunë, dhe vorë fra besin e të gjitha. Notë tonë kanë pasronën, nëse të kushton kau i zhgjellës me prud një shoqë në shpi, më zgabo me qunë kafe. Po e tjetra thot, nëse të kushton kau i zhgjellës me qunë kafe, në shpi më se birë. Se ta prishpse. Ani pse o shoqë? Dhe mënë ka shoqë për kafe, edhe ka shoqë për shpre. E Helmiu ka qenë shoqë i shpis, edhe dera e ime ka qenë gjithmonë e qelën për Helmiu. Alla, jem mënuë gjithmonë me shkuë të Helmiu, nuk kom shkuë sa ka merituaj, por çdo herë që kam shkuar, jam përpjekur që të shkoj te Helmiu. Edhe nuk i bie pishman, sepse çdo takim me te ka qenë një takim sikur një pjesë, një luftarit vërtet, një luftarit heshtur, një luftari që ka qenë i pa epur, i pa tremshëm, ka qenë një gatshëm vazhdimisht për sakrificë. Prej veprimtarve të çështjes kombëtare, nga Ferizaj dhe rrethina, regjioni, njeri më të devotshëm, njeri më të fuqishëm, njeri më komgolës në zhvillimin e idesë kombëtare për Shlidhjen e Bashkim, se Samil Papazi nuk e pas. Nuk është shty Helmiu, as me folë shumë, as me mu daluën me shokve, kështu që Helmiu ka qenë tamën ajo pjesa e vendishme e kombit që li ka punuar për atë dhe pa kërkuar për vete, kërgjë e që as në ato fazat e fështira, as në ato fazat tjera, kur diqka nëzorëm nga ato shpresat tona, idet tona, mendimet tona, mundimet tona, as atëherë Helmiu s'ka kërku për vete në vetë kërgjë. Kështu që nuk maj menë për shambull Helmiu që ka ngrit në herë zonin e ka bo një farë potirë, ka pa shokë tonë për shambull që ka qenë pak malë. Ma të vrëllë shumë, ma gojtarë, ma kështu. Helmiu ka qenë i qetë, ka qenë jali bje. Unë për vete më karata një vonë, e kam njohër në vitin 91, atër kërë kemi themelu në këshidhën për mbrojtën e drejta vëndiri vetë njerët, ku është një prej themeluzve dhe në prani që është edhe Basadem veç kretari i këshidhën për mbrojtën e drejta vëndiri vetë njerët. Kështu që gjatë tonë kohës, sa ne kemi vepru, edhe Basa Helmi ishte me neve dhe në shërbente vërtet si një njeri i cili tjep kurajë, tjep frimzim dhe të ngjallë një besim edhe më të marë në vete. Roli i Basa Helmi në vitet 90 është jashtëzakonisht i madh shumë dhe vërtet është një borë që la gjuhëm shumë të madhe në pajtimin e gjauqe dhe nga tresën atë kohë.
thonë të drejtën kishte një autoritet gjithë përfshirës në qytetin e Frejzojt edhe më gjërë. Dhe forti arritën të bëni shumë pajtesa, shumë gatresa dhe vërtet njerëzit ishin shumë mirë njërës edhe pat kontribut që edhe arte. I gëzohi një unifikimi të qashtjeve dhe të pajtimeve. Dhe zdëher nga rruga kërë këtheshmi, thëmë basa e thëmë një kongë, që dhe s'kongë bastimil, thështë e kongën më Shqipëri, më shtuj Maruva. Bob thashtë tash unë e konvendos me shku në luft edhe mi u bashkanëgjit rove të ushtisë që imtore. Aj, thjesht dhe më dhonë tha, okej, në regull, edhe më ka përcjell deri në Talinovs të Jerlive. E mi jemi konë bashkë edhe me djallin e Hoxhës drituni. Dhe ka përcjell në Talinovs Jerlive, është përshëndet me ne, ndërsa ne kemi vazhdu rrugën dhe për në zonën e Nerodimës. Hilmi Papazi ju falë Zotit që dha mundësi të prekte lirinë e Kosovës. Lirinë e ka përjetuar edhe ka pranue, gjithmonë ka thonën, shokët e mi kam pasje vështë 3 minuta, vështë 10 minuta, thonë e poshë. Hilmi Ferizin, unë e kam njërë si një njëri të thjeshtë, njëri të ofërt, modest, një njëri të qetë, i matur, gjithmonë, por edhe është karakterizu me një optimizm të veçantë për të ardhmen e çështjes shqiptare në ish Jugosllavi, dhe ai optimizm e ka përcjellur gjatë tërë kohës, si para luftës, ashtu edhe pas luftës për një të ardhme më të përparuar, më të sigurt të shqiptarëve edhe në Kosovë si shtet të pavarur, po edhe të shqiptarëve në përgjithësi. Ne, kur kem pas të marim dhe një vendim, ne gjithë ju kemi drejtuar Mill Papazit. E njojmë këtë njeri, duam të bëjmë këtë veprim. Dhe kur e ka thënë Mill Papazit, kur e ka thënë Mill Papazit një diqka, ka qenë e 100% aja. Çdo këshillë e tina, kështë të bënte me kohën, me momentet që jetonim. Dhe të është gjdo dyshim, për gjdo hap të jetës përdeqme, të më thonë, gjdo vendim, i shkollës, i punës, i jetës jashtë, në qytet, takimit me njerës, të më thonë, kanë qenë gjithmonë, për vete jam këshilu gjithmonë me ta, gjithmonë me babën. Femra është e që e ma shtëpinë, është kanë fjali që shumë e ka përdorë. Dhe më thonë, kur një femër e ma shtëpin, ajo rritë fëmin, edukan, gjeneratat e ashme, brezat e ashme. Ku e kanësit? Pa, jëmë kanë me pjekë, ku da? Kur për? Ku shëtit, me të shumë, me të si një atë e plesë. A i la prapa shtëpin plot, dje me vajza, një për mbesa, të rrethuar nga meqët e shumë. Kove të fundit pa të vujton mjaft dhe shihej se është një qiri në shuarje. Edhe largimi tina në ka pak në doke që shkoj pak maherë se në tjertë. Mirë po jetës në pëjdilit për para, pa duhet pajtohet.